I katërti më i votuari në listën e Demokracisë së Re, kryebashkiaku i zgjedhur Imarës fitoi mandatin e eurodeputetit në zgjedhjet e së dielës, duke u bërë kështu i pari shqiptar që ulet në karrigen e Parlamentit Evropian. Beleri grumbulloi rreth 236.000 vota, ndërsa në total partia e kryeministrit Mitsotakis mori 7 mandate, me pirodhimën kandidatin tjetër nga Imara, që nuk ja dori dot të bëhet eurodeputet. Përpara Selisa Omonias, simpatizante qytetar të mbledhur për të ndjekur shpalljen e rezultateve live e pritën me ovacione zgjedhjen e Belerit. Me zyrtarizimin e fitores në Himarsh përtheu festa, fishekzjare, këngë valle për mandatin e Belerit si eurodeputet. Për mediat greke, kryetari i partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule e konsideron një shfaqsim për Belerin zgjedhja e tij si eurodeputet. Ka patur siguri që Fredi do të jetë eurodeputet. Është një natë e madhe për Imarën. Ky është një shfaqsim i Belerit për betejat e përjetshme të gjithë helenizmit. Historia është shkruar me shkronja të arta. Vetë Beleri në mesazhin e tij të parë nga burgu pas fitores, deklaroi se lufta për demokraci dhe shtetin e së drejtës u fitua, por betejë do të vijojë në Parlamentin Evropian. Gjatë gjithë muajve të aventurës sime, më jepte forcë besimi im se drita gjithmonë fiton ndaj errësirës, dhe se forca e demokracisë mund të përmbyjë çdo grua shteti. Mjafton që të ketë vullnet dhe besim në një qëllim më të lartë, siç kishim ne që bëm këtë luftë, një luftë për demokracinë, shtetin e së drejtës, lirit dhe dinjitetin e qytetarve. Lufta u fitua në kushte të vështira, të paimagjinueshme për një vend që dëshiron të bëhet pjesë e familjes evropiane, dhe u fitua falënderit, patriotizmit dhe krenarisë së grekëve. Për MSN Live, sekretari i Omonias në Imar Marin Suli thotë se Beleri do të jetë një zë i fortë kundër padrejtësive të qeverisë Rama, por do të mbështesë antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sa i përket Bashkisë Imar, Suli pranon se do të ketë një tjetër kandidat, pasi Beleri do të jetë i angazhuar në Bruksel. Do të jetë absolutisht një zë shumë i fortë dhe për kundra padrejtësive të qeverisë, do të jetë një zë shumë i fortë për të mbrojtur iniciativat evropiane për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe sigurisht do të jetë një zë jashtëzakonisht i fortë në mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të imariotëve. Zoti Beleri në fakt në komunitet, edhe për shkak të votimit që u bë, përfaqëson shumicën. Zoti Beleri kandidoi dhe fitoi në Imar, kandidoi dhe fitoi për eurodeputet, kështu që kandidati i ri që do të jetë pjesë jona, do të jetë i Mariot, pa diskutim, dhe nuk ka asnjë histori nacionaliste apo asnjë histori tjetër. Fredi Beleri u zgjodh eurodeputet, por vijon të jetë në burg, çfarë i ka ndalur edhe betimin si kryebashkiak i zgjedhur i Himarës. Ai nuk mund të mbajë të dyja detyrat njëkohësisht, por tashmë ai është bërë politikani i parë që fiton dy zgjedhje nga burgu.